Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Tani kemi arritur në fazën që e thonë hapur, pa turp dhe pa frikë. Por unë këtë gjë e kam ndjerë si refuzim shumë kohë më para se sa fjalët të merrnin formë. Kur u martova, besoja se do të bëhesha pjesë e një familjeje të re. E imagjinoja veten si bijë, si motër, si nuse që do të pranohej. Në fillim, më buzëqeshnin, më quanin vajzë e mirë, e qetë, e respektueshme. Derisa mbeta shtatzënë për herë të parë. Kur mjeku më tha që është vajzë, unë u gëzova shumë. Zemra m'u mbush me dritë. Nëna ime qau nga gëzimi, por në sytë e vjehrrës pashë zhgënjim. Ajo nuk tha asgjë atë ditë, por heshtja e saj më goditi më fort se çdo fjalë. Herën tjetër, tha më vonë, Patjetër që do të dalë djalë. Sikur të ishte porosi dhe sikur të varej nga unë. Kur lindi vajza ime e parë, unë pashë mrekullinë. Ata panë një dështim. Nuk e morën në krah me dashurinë që unë prisja. Nuk u mbajt festa, nuk u dëgjuan urime të vërteta, vetëm një fjali që më ndiqte si hije. Rëndësi ka shëndeti, por na duhet edhe një djalë. U përpoqa të mos e merrja personale. I thosha vetes se ishin mendësi të vjetra, se koha ka ndryshuar. Por kur mbeta shtatzënë për herë të dytë, frika më pushtoi më shumë sesa gëzimi. Kur doli sërish vajzë, shtëpia u ftoh. Vjehrra ime nuk më fliste më si më parë. Kunatat filluan të më shikonin me keqardhje si një grua që nuk e bën detyrën e saj. Dëgjoja pëshpëritje pas shpine. E shkreta, vetëm vajza. Po kështu nuk mbahet shtëpia, burrit i duhet trashëgimtar. Askush nuk tha kurrë se fëmijët nuk i zgjedh nëna. Askush nuk tha se vajzat janë bekim. Askush nuk më mbrojti. As burri im. Dhe kjo më dhëmbi më shumë se gjithçka tjetër. Ai nuk më rrihte, por heshtja e tij ishte grusht. Nuk më mbronte kur nëna e tij më nënvlerësonte. Nuk fliste kur unë qaja natën, më thoshte vetëm kaq, mos e merr afër zemrës. Por si të mos e marrësh afër zemrës kur të gjithë të bëjnë të ndihesh fajtore për trupin tënd? Kur lindi vajza ime e tretë, u thyeva. E mbajta në krah dhe kam qarë, jo sepse nuk e doja, por sepse e dija se ajo po vinte në një botë ku do të duhej të justifikonte ekzistencën e saj. Familja e burrit as nuk erdhi në spital. Vjehrra më tha, për ça të vij, të shoh edhe një vajzë tjetër? Ato fjalë më prenë frymën. Fillova të ndihesha e padukshme në atë shtëpi. Gjithçka që bëja nuk mjaftonte. Gatimet, pastrimi, sakrificat, asgjë nuk mbulonte gabimin tim të madh që kam lindur vajza. Por sa më shumë më shtypnin, aq më shumë rriteshin vajzat e mia. Me sy të zgjuar, me buzëqeshje të pastra, me duar që më kapnin fort sikur ta dinin që isha mburoja e tyre e vetme. Një ditë vajza e madhe më pyeti: "Mami, pse gjyshja nuk na do?" Në atë moment zemra m'u copëtua. Nuk mund t'i gënjeja, por as nuk doja t'i helmoja. I thashë, sepse disa njerëz nuk dinë sa të çmuara janë vajzat. Atë natë mora një vendim. Nuk do t'i rrisja vajzat e mia duke u ndjerë barrë. Nuk do t'i lejoja të mendonin se vlera e tyre varet nga gjinia, edhe nëse kjo do të thoshte të qëndroja vetëm kundër të gjithëve. Sot ende jetoj mes atyre mureve ku nuk jam e dashur, ende dëgjoj fjalë që më dhëmbin, por kur shikoj vajzat e mia, e di se kam bërë diçka të drejtë. Familja e burrit nuk më do sepse bëj vetëm vajza, por unë e dua veten, sepse rrita tre gra që nuk do ta ulin kokën kurrë dhe një ditë bota do të ketë nevojë për më shumë trashëgimtarë edhe vajza pse jo.